Nein, jetzt beruhigen Sie sich. Nein, ja? ich bin beruhigt. Reden Nein. Sie ruhig nicht. Handy Mehr als jetzt Sie, weg. die Polizei gestellt. Handy Was jetzt willst- weg. Was willst du von mir? Handy weg. Was willst du von mir? Hey. Oj gru! Oj gru mëtën! Oj gru! Oj gru! Oh! Hey, beruhigen Oj Sie sich. gru! Oh, Beruhigen Sie sich. Oh, fmi! Oh, mëtën e be! Ganz ruhig. Oh, mëtën be! Mos të folim fare për pjesën ku i tranoj gruën e fëmijën të thonë "Oj, grua, fëmijë mytën bre, o hajde nimoni, gruaja dhe fëmija me ardhë minimum. Çka mora vesh sot është që është një prej atyne komentuesve që i vjen ta kërcënon jetën, të kallzon sa i mëshëm është e ta kërcënon familjen, ta ofendon familjen. Alo, edhe kur gjo as kjo, është një prej atyne që ka bo video të shitë men e tremni para policisë Kosovës. Interesant apo jo? Shumë interesant.